Nderuar kryeministër, nderuar zoti Pacollit, nderuar të gjithë anëtarët të grupeve të punës. Pas hapjes së aeroportit të Kuksit, bërjes së tij operacional, sot kemi kënaqësinë ndodhemi këtu për një projekt tjetër shumë të madh, një projekt të premtuar, i cili pavarësisht vonesave që u krijuan për shkak të pandemisë, tashmë ka marrë udhë dhe sot jemi para një fakti shumë të rëndësishëm. Gjithashtu historik si ati të aeroportit Kuksit për aviacionin civil, firmosjen e kontratës koncesionare midis qeverisë shqiptare dhe konsorciumit fitues për aeroportin ndërkombëtar të Vlorës. Aeroporti ndërkombëtar i Vlorës është në strategjinë tonë për zhvillimin e aviacionit civil një nga veprat më të mëdha. Është aeroporti të gjithë shqiptarëve, i cili është dizajnuar për të akomoduar të gjitha fluturimet kudo në botë dhe sidomos me veçorinë e fluturimeve transoqeanike, që deri më sot nuk janë ofruar nga vendi jon për shkak të pistës jo të përshtatshme në aeroportin e Rinasit. Aeroporti i Vlorës është një ëndër e cila prej kohësh ka qenë në planet tona. Të gjithë vonesat që erdhën, megjithatë nuk e ndalën punën tonë, pavarësisht pandemisë dhe pavarësisht të gjitha problemeve të mëdha financiare që ka hasur sektori i aviacionit civil, një nga sektorët më të goditur nga pandemia, por njerëz kuximshëm, njerëz që padyshim e duan Shqipërinë, vendosën që të merrnin pjesë në këtë garë, duke u shpallur fitues dhe duke bërë padyshim këtë ëndër realitet. Ky aeroport do të jetë një aeroport i kategorisë 4E, pra një nga kategorit më të larta që do të kemi në Republikën e Shqipërisë, duke plotësuar të gjitha kushtet europiane dhe ndërkombëtare të aviacionit civil. Në këtë aeroport, përveç aviacionit civil që do të kryej pra fluturimet, kemi edhe dy sektor të tjerë të rëndësishëm të aviacionit civil, të cilët janë mirëmbajtja e avionëve, që nuk ka ndodhur kur më parë në Shqipëri, dhe sigurisht edhe kargo. Mirëmbajtja e avionëve, hangarët, si që quajmë ne ndryshe në gjuhën e aviacionit, do tjetë një sektor i ri i zhvilluar në aeroportin e Vlorës, i cili do të prodhoj jo vetëm të ardhura përsa i përket këti aeroporti, po do të nxisë brënda këti sektori një frym të re përsa i përket punësimit dhe përsa i përket profesionistëve të ri që duhet zhvillohen në vendin tonë. Si rrëdhoi ngritja e akademisë të aviacionit civil, edhe për pjesën e mirëmbajtjes së avionëve, do të jetë një nga hapat e mëtejshëm që ne do të vazhdojmë të hedhim dhe sigurisht kjo do të ndodhi në Vlorë. Kargo, prej vitesh, është një çështje në diskutim pra kargo ajrore, pasi kargo që sot ne kemi, volumet që kemi në Rinas, janë volume mjaft të vogla, pothuajse të pakonsiderueshme. Ndërkohë që në të gjithë botën, kargo e bazuar mbi aviacionin është një nga fushat ekonomike më të zhvilluara. Kështu që aeroporti i Vlorës, me specifikat e tij, me pistën mbi 3 kilometra, që do të akomodoj të gjitha fluturime transoqeanike, me sektorin e ri të mirëmbajtjes e avionve, dhe sigurisht me kargon, pra me maldra, transportin e maldrave për mes aerit, do të shënoj një hap të ri në aviacionin civil shqiptar, por do të shënoj edhe një rritje të jashtëzakonshme ekonomike, jo vetëm për rajonin, pra të Vlorës, të Fierit dhe kudo për qarë, por për gjithë Shqipërinë. Gjithashtu, aeroporti i Vlorës është dizajnuar si porta hapse dhe hyrse në bregdetin shqiptar. Duke nisur nga më sipër, pra nga Karavastaja, nga Divjaka, duke kaluar në Vlorë, edhe më pas duke u lidhur me të gjitha veprat e tjera infrastrukturore që ne kemi ngritur në atë rajon. Pra nga bajpasi Fierit në bajpasin e Vlorës, tunelin e Llogaras, dhe kalimin me njëherë në zonën e bregdetit. E kemi thënë prej kohësh, e kemi thënë disa herë që kërkesa e kompanive të mëdha turistike ka gjithmonë një kriter ndërkombëtar. Të gjitha këto kompani të mëdha kërkojnë që aeroporti të mos jetë më larg se 45 minuta nga vendi ku ata do të investojnë për të ngritur të gjitha sistemet e tyre të ofrimit të shërbimeve turistike.
Kështu që me ngritjen e aeroportit të Vlorës, të gjithë këto zona do të përmbushin këtë kusht të rëndësishëm, duke hapur kështu mundësinë për investime shumë të mëdha në sektorin turistik. Ndërkohë, po jap disa teknikalitete për sa i përket kontratës. Punimet në aeroportin e Vlorës do të nisin brenda 14 muajve, pasi është diçka që duhet ta themi sot, do të ketë një fazë përgatitore, kantieri do të nisë më një herë dhe do të ketë një fazë përgatitore për sa i përket studimit mjedisor, i cili është shumë i rëndësishëm. Ky është një aeroport që do të ngrihet sipas gjitha kërkesave dhe sipas të gjitha kritereve europiane dhe kompania do të bëjë një studim shumë të detajuar mjedisor. Ndërkohë do të ketë dhe një studim arkeologjik, i cili do të bëhet në bashkëpunim me shtetin shqiptar dhe me institutin e arkeologjisë. Më pas, 8 muaj do të jenë në dispozicion për përmbushjen e kushteve paraprake, ku hyn krijimi i subjektit për qëllimet veçanta, si dhe dorëzimi përfundimtar i master planit, projektit dhe planit financimit. Dhe 6 muaj për marrjen e lejeve dhe licencave të nevojshme, si lejet e ndërtimit, zhvillimit dhe ato mjedisore. Jam shumë e sigurt që kryeministri tani po mendon pse këto afate. Këto janë afatet maksimale të ligjit, por ne do mundohemi që të mbyllim të gjitha sa më shpejt. Grupet të cilat kanë punuar nga të dyja palët, edhe nga Ministria e Infrastrukturës e Energjisë, edhe nga konsorsiumi, kanë ruajtur me rigorozitet gjatë kohës së negocimit afatin e 30 ditëve, ashtu do të ndodhë edhe në rastin e pra licencimit, studimeve dhe gjithçka, ne do mundohemi që të jemi në afatet minimale të kohës, pa dyshim, por me cilësinë e duhur. Ndërkohë, që në fazën e parë, e cila përfshin ndërtimin e terminalit pasagjerëve, përkon dhe me përfundimin e punimeve dhe nisjen e operimeve dhe kjo kontratë nënshkruhet ashtu siç e kemi deklaruar për 36 muaj. Ndërsa faza e dytë, e cila konsiston në zgjerimin e terminalit pasagjerëve, do të përfundojë pas vitit të 4 të fillimit të operimeve. Ashtu si dhe në koncesionin e pashëm të aeroportit të Rinasit, kemi një kontrat e cila ndahet në faza për shkak edhe të numrit pasagjerve që do të vi në rritje nga viti në vit. Duhet teksojmë që aeroporti i Vlorës do të ketë jo vetëm injektimin direkt, mbi 100 milion euro investim në ekonomi, por ndikimet indirekte të këtij aeroporti janë të jashtëzakonshme, qoftë në volumet e punësimit, pra si brenda në aeroport ashtu dhe në zonë, qoftë edhe në volumet financiare të cilat do të vinë në mënyrë indirekte në rritje për shkak të operimeve të këtij aeroporti. Qeveria Rama vijon implementimin e strategjisë për krijimin e një rrjeti aeroportesh që do të mbulojë operimet të brendshme, rajonale dhe ndërkombëtare, sigurisht me lider aeroportin e Vlorës. Për t'i dhënë turizmit shqiptar nxitjen e nevojshme për t'u shndruar në një shtyllë ekonomike të vendit, për të krijuar vende të reja pune për qindra mijëra qytetarë dhe për t'i dhënë komuniteteve lokale një bum ekonomik të jashtëzakonshëm. Unë do dëshiroja t'ja lija fjallën Zotit Pacolli, i cili u dhesh këtë konsorsium për të pasur mundësin dhe për t'i folur të gjithë shqiptarve ashtu si që a i di. Faleminderit. Faleminderit, ministre. Kom derin këtu, sot të jam si pjesë direkte e kësoj vepre madhështore, si pjesë e këti konsorciumi i cili do të planifikon, investon, ndërton dhe do të operon për 35 vite. Kjo kontratë sigurisht e ka rëndësinë e vetë, për arsye se ndodhë në basë shumë kohë dhe një mëri dëshirës që unë personalisht këmë pasë që një investim i tilë të ndodhë këtu, të ndodhë në troje tona dhe tani që kemë këtë kontratë për këtë zonë shumë transishme shqiptare, për këtë qytet historikë, si është Vlora, dhe unë do të thoja se
është një rast jashtëzakonisht i mirë edhe për mua, po edhe për kompaninë, po edhe për partnerët e mi që dhe të bashkëveprojnë në këtë projekt. Unë falënderoj kryeministrin e Shqipërisë, Edi Ramën, i cili me kujdes ka për cilë punt cilët kompania ime ka implementua gjatë një vizite ku ishim në ato troje ku kompania ime më punon, dhe duhet të thëmë se sigurisht nuk është e rastit që kjo pun ka që rëndësishme të i besohat kompanisë time. Unë, kryeminister, jam i bindur se kjo oper do të ndodhë këtu dhe ne të gjithë do të jem krenar me këtë oper. Do të jem krenar unë që kom pasë shansin që një oper e tilë të ndodhë këtu në vendin cilin unë e dua, në vendin ku me rëndon koka, dhe jam krenar që këtë e bëj për popullin tim, për kombin tim. Dhe sigurisht jam pashtu krenar që këtë pun e bëj me njerëzit cilët kanë kontribu jashtëzakonisht shumë në ndërtimin e Shqipërisë moderne, Shqipërisë evropiane, dhe kështu me një vizion të thëmë të përbashkë të ne do t'ja dalim dhe nuk mbetet asgjë tjetër posë të fillojmë punën dhe si që e tha dhe ministrja që t'i shkurtojmë afatet ligjore sa më tepër për arsye se koha në implementimin e projekteve tila është faktori kryesor, ajo krijon mundësi të reja. Shkurtimi i kohës e implementimit po ashtu krijon edhe ma pak hargjime. Unë ju falenderoj dhe t'ja fillojmë punës, të punojmë dhe të kemi edhe ma tepër dëshmi, edhe ma tepër materiali për cilat ne do të lasmi në të ardhmen. Falenderoj shumë. Shënë e gjithëve, më besoni që kjo për mua është një moment shumë më rëndësishëm se vaksina, sepse realisht më një mundësin të busqesh pas një përpjekje shumë gjatë. Një përpjekje aqë gjatë me pengesa aqë shumë ta, sa që Belinda di shumë mirë në jo në caktuar, unë fillohet i them, nuk ka mundësi, ka një malkim, dikush e ka malkuar këtë projekt, sepse sa po zgjidhni një problem, linë të një problem tjetër. Ka qenë një histori për të bërë liber, historia e rrugës sonë, për të ardhë dhe i këtu, qysh në kryet herës, kur ne filluam një negociat me konsorciumin që ndërtoj aeroportin e rritë Stambolit, natyrisht që ishte një konsorcium fantastik me kapacitete të jashtëzakonshme, me një fuqi financiare absolutisht të padiskutueshme, por, në fund, pa të vëgjë dhe di, kush bën biznes, nuk do me ditë shumë se sa i madh është volumi i biznesit, por do me ditë për pjesënave të fitimit, dhe ne konkluduam që oferta e bërë në konsorciumi për palën tonë, për shtetin shqiptar, nuk ishte e përshtatshme, dhe u detyruam që ti mbyllim pas sukses ato negociatë. Më pas përgatitëm
gjithë procesin për të dalë në një gardë hapur ndërkombëtare. Dhe vërteta është që patëm shumë interesim nga një sërë kompanish që ndërtojnë dhe operojnë aeroporte në botë, që nga Europa deri në Argentinë, duke kaluar edhe përmes e lindjes mesme. Ishim shumë të bindur që do të kishim një garë me shumë operator dhe do të kishim një zgjedhje shumë të kënaqshme, por tamam kur gara ishte në proces, ra virusi. Virusi i cili, si që dim gjithë, në mbylli botën dhe sot e gjithë ditën është e qartë që industria më e goditur ndër të gjitha industrit e bombarduar nga ky armik i padukshëm është industria aeroportuale. Dhe në atë moment të interesuarit na quan kërkesa për ta pezulluar garën. Dhe gara u pezullua për të rihapur pas verës së shkuar. Mirë po, gjatë kësaj periudhe, ndodhi blokimi të gjitha financimeve për kompanitë në industrinë aeroportuale për investime të reja, sepse të gjitha mbështetjet financiare që u dhanë nga qeveritë për to ishin mbështetje me ato që ne këtu i kemi quajtur pagat e luftës për mbijetesën e sektorit. Dhe kështu kompanitë nuk mund të angazhoheshin në investime të reja, gjë që na la realisht përsëri jashtë procesit. Dhe me sa duket gjërat ndodhin gjithmonë për një arsye. Unë nuk jam hegelian, po në këtë rast duhet të them që Hegeli ka pasur drejt kur thotë rësia është shpata me cilën domosdoshmëria çan rrugën, sepse me sa duket pas ka qenë thënë që gjërat të rrotullohen në mënyrë të tillë që një shqiptar special natyrisht të shpëtoi ne të gjithë nga ky ankth dhe t'i jap Vlorës aeroportin e shumë dëshiruar. Dhe nuk ka pasur për mua kënaqësi më të madhe në këtë proces, që s'ka qenë fare i mbushur me thënë drejtën me kënaqësi, po vetëm me nervozizëm edhe me zhgënjime, kur Belinda më ka telefonuar dhe më ka thënë që Bazarbexhet ka hyrë në garë. Dhe për hirë vërtetës ka qenë një tjetër arsye për ta dashur, për ta respektuar, për ta admiruar Bazarbexhet, sepse ne jemi shumë miq. Por absolutisht nuk zgjodhi rrugën e një telefonate me mua, apo me Belindën, apo me këdo qoftë, sepse ai këtu është në shtëpinë e vet për të thënë që shiko, unë dua të merrem me këtë punë, por hyri ngarë, pa i thënë askujt asgjë, dhe e fitoi garën me një konsorcium që i ka të gjitha kapacitetet, dhe ajo që është akoma më e rëndësishme për të thënë këtu, pa lejen e tij, është që kam tha Belinda nga raporti i komisionit që në të gjitha garat ndërkombëtare të bëra në Shqipëri gjatë gjithë periudhave është konsorciumi që nuk ka paraqitur garancira financiare me atë shprehjen që themi ne, ja u kemi legët,
por ka paraqitur të gjithë financimin në blok. Gjë që është një garanci absolute për faktin se raporti qysh sot është 100% i financuar dhe nuk është në një nuk është kjo kontrat, një kontrat që pastaj do ta çojë kompaninë nëpër banka për treguar kontratën, për të thënë ja. Nga ana tjetër, mua më vjen shumë mirë dhe kjo është personale, por mendoj që ja vlen ta ndaj me të gjithë shqiptarët, sepse baza bexhet e ka pasur një ëndër të tijën, një obsesion, një fiksim, për të bërë Shqipëri një vepër që do të kishte emrin e tij, do të ishte gjurma e tij. Nuk ka ardhur kurrë tek unë dhe s'ka vajtë as këtë tjerët përderisa asgjë nuk ka ndodhur për të kërkuar leje ndërtimi për pallate, për të kërkuar leje ndërtimi për vilat e veta, apo për të kërkuar të hyjë në për procedura të tjera për të fitu lekë në Shqipëri. Mund të kishte bërë, me siguri do të kishte ndërtuar në Tiranë e në gjithë Shqipërinë, edhe më mirë se shumë të tjerë, kur, asë njëherë. E vetëm ja gjë që në basën për gjithë kemë biseduar dhe me atë mënyrën e ti që i mban gjërat brënda edhe mazala se i nxjerë, ka qënë si s'po dha mundësia të bëjë diçka që të mbetet për Shqipërinë. E pat tentuar dikur të transformonte Hotel Dajtin e shkatruar në një pikë referimi për krejt perspektivën e turizmit dhe e pat bërë në kohën kur këtu as nuk mund të mendoja në ato kohë që Shqipëria do të bëjë kaq shpejt një vend atraktiv turistik, në kohën kur në Tiranë nuk kishte një vend ku të bëje një fotografi, sepse s'kishte sfonde. Në kohën kur këtu ishte errësirë plot. Dhe me siguri nëse do të ishte pritur më mirë dhe jo me këmbët e para nga autoritetet e kohës, dhe nëse do e kishte kthyer Hotel Dajtin ashtu siç e kishte projektuar, do të kishte qenë një dallëndyshe e parë që shumë më herë do të kishte lajmëruar pranverën për turizmin në Shqipëri. U keq trajtua dhe u dëshpërua e humbi jo dëshirën, por e humbi edhe motivin për të kërkuar që të bënde diçka. Dhe gjërat erdhën në këtë mënyrë. Dhe besoj që është vendi i duhur, me njeriu e duhur, në kohën e duhur, për të bërë diçka fantastike për Shqipërinë dhe për të bërë një gjë që të realizoj edhe ëndrën e bazë bëgjet, që emri ti kujtohet gjithmonë, jo si emri një biznesmeni, po si emri një patriotit math. Një patriotit math që i ka pas gjithë mundësit të kaloj jetën e vetë me jahte, me avione, me sheike, me pasanike, të bretë botën, të ngrohet në diellë, kur këtu është dëborë, por që të gjitha i vurin dispozicion Kosovës, duke hyrë në një arenë balte, duke u përfshirë në një hapësirë si ajo e politikës shqiptare, që nuk është një hapësirë as dëshamirëse dhe as bujare, me ata që hynë në të me ideale, hynë në të me motivin për të lënë gjurmë. Dhe nga në tjetër, unë e di shumë mirë që Baza Bexhete ka pas një ëndër të vjetër që të bënde diçka në Vlorë, madje
Njëherë më ka thënë, nuk e dija e mban mend ai, që unë kur se kisha ndru Kosovën, nëse do kisha mundësi me lindë përsëri, por me thënë të drejtën, do isha mendu dy herë anë Kosovë, anë Vlorë, me lindë. Dhe batë së tashti, është e gjitha në dorën të ndë. Unë besoj që aeroporti Vlorës është një motor i ri për ekonominë shqiptare. Ne do të hapim 4 porta nga qielli, do t'i hapim me SSB-n, me këmbgulje, me punë të madhe, me durim të madh, siç kemi pasur tani me thënë drejtën. Nëse mua personalisht më ka vlerë gjithë kjo kohë, më ka vlerë për të njohur një dimension të vetes time që nuk e kisha ditë që e kisha, durimin, për të kalitur durimin. Dhe më tutje me njëherë, Belinda e di që në basë e javën tjetër, do të lançojmë garën për raportin Sarandës, tani më që kontrata për Vlorën është mbyllur, investimi në Tiranë, në aeroportin Nën Tereza, do t'jetë një investim prej 99 milion eurosh si pas mërveshjes bërë me sigurmarjen që tani më e ka kthyer aeroportin e Tiranës, një aeroport shqiptar të menaxhuar nga shqiptarët pas një periudhe goxha problematike në menaxhimin e huajve, dhe aty do të ndërtohet terminali i ri, do të plotësohen të gjitha kushtet e munguara të pistës për fluturime transoqeanike, por lajmi i bukur këtu sot është se pista e Vlorës dhe të gjitha kushtet e aeroportit Vlorës janë të tilla që fluturimet New York Shqipëri mos janë vetëm New York Tiranë, Tiranë New York, por dhe Vlorë New York, New York Vlorë, sepse unë e kam thënë dhe nuk i ndahem gjërave që them, pavarësisht se gjithmonë gjërat bëhen kur i dëshiron, sepse ka edhe faktor tjerë objektiv që futen mes që fanolin ne do ta çojmë në Amerikë. Dhe shqiptarët do t'i sjellim në Amerikë direkt këtu në Shqipëri, pa që në detyruar të rrinë me orë të tëra në për raportet tjera, por nuk është vetëm ky aspekti i rëndësishëm në fluturimin transoqeanike, sepse Shqipëria do të bëhet një vend ku numri turistëve, numri vizitorëve do të rritet eksponencialisht. Dhe nuk janë vetëm këto 4 porta nga qielli, ku hynë edhe dy të vogla, dy porta të vogla, aeroporti sportiv i Korçës dhe i Gjirokastrës, që janë aeroporte të një niveli krejt tjetër që si do qoftë janë përsëri mundësi për të hyrë, dhe 4 portet e tjera nga deti, porti i ri turistik i Sarandës që ka nisur nga puna, ai Durrësit që e prezantuam dhe që është tani më në përgatitje për kantierin, ai i Vlorës dhe ai i Shëngjinit, që uroj dhe shpresoj që së bashku me Belindën ta bëjmë të mundur që të fillojë brenda vitit 2023. Tani, se bazë bexhet qeshme të madhe kur dëgjojnë këta ignorantët, po ignorantët insistojnë se Shqipëria nuk ka nevojë për aeroporte. Shqipëria nuk ka nevojë për porte. Shqipëria ka nevojë për bukë. Ndërkohë që e para njëherë, shqiptarët nuk kanë vuajtur për bukë, qysh nga kohë e Skënderbeut, për bukë në kuptimin e urisë. Kur? Për arsye të vetë mënyrës se si është e formësuar bashkësia shqiptare. Por për te i kësaj, aeroportet dhe portet, sepse ne përveç portet turistike do të kemi edhe dy portet e reja tregtare të Durrësit dhe Vlorës, janë fabrikat më të mëdha të bukës për një vend, në kuptimin
metaforik të fjalës dhe në këtë rast nuk flitet për buk në kuptimin e ngushtë, por flitet për bukën e madhe të ekonomisë. Kroacia ka 4 milion banorë dhe është një nga plot shëmbujt që mund të sidhen këtu. Ka 9 aeroporte. 9. Është fuqia 7 turistike e botës. Një vënd i vogël, i cili, me gjithë është një vënd i bekuar dhe shumë i bukur, nuk e ka kursesi. Nuk e ka kursesi të plot, si që kemi ne dhuratën që në ka bërë Zoti, sepse Zoti Shqiprin duke që në ka bërë ditë në djelë, kërë ka pas pushim, e ka qëndisur dhe në një hapësirë ka i të vogël ne kemi jo vetëm turizmin bregdetar të Kroacisë, po kemi kapacitetet e jashtëzakonshme për turizmin malor, kemi kapacitetet e jashtëzakonshme për agroturizmin, dhe të gjitha këto porta do të bëjnë të mundur që ekonomia shqiptare në vitet e ardhshme të punoj me shumë më tepër kuaj fuqi, dhe do të bëjnë të mundur që njerëzit këtu të kenë mundësi, jo vetëm për të punësuar, por mundësi punësimit cilësor, sepse e tha Belinda në aeroportin e Vlorës, të duen njerëz që të njohin shumë zanate në hangarin e mirëmbajtjes avionëve, që është një industri tjetër dhe është komplet e re për Shqipërinë, do duen njerëz të trajnuar dhe me një krah shumë kualifikuar punë vajzat e djem që do të përfshihen të proces. Prandaj, paralelisht me këtë ne kemi folur edhe në bazën buxhet, ne do të investohemi si shtet për të ndërtuar në Vlorë Akademinë e Aviacionit. Akademinë e Aviacionit që do të prodhojë ekspertët shqiptarë dhe deri tek pilotët shqiptarë. Pilotët shqiptarë. I kemi ndërtuar programet së bashku me partnerë dhe ne do të kemi një Akademi Aviacionit. Që do të thotë që jemi sot në një moment kur realisht Shqipëria është si e shprehja me që jemi dhe në muajin Ramazanit pas vuajtjes vjen lehtësimi. Sepse për te pandemisë na është hapur një horizont i gjerë dhe tani na duhet vetëm të këmbullim me forcën e karakterit dhe të punojmë, punojmë, punojmë. Jam shumë i lumtur sot bashkë që të shoh këtu përballë jo thjesht me kënaqësinë të qenurit përballë teje si gjithmonë, por të shoh këtu përballë si investitor dhe ndërtues në atë dhëmën tënde. Dhe jam i bindur që ti do ta bësh këtë aeroport shumë më të bukur se ç'është 3D-ja që kemi përgatitur ne së bashku me arkitektët. Jam i bindur që realisht, kur të zbresin në këtë aeroport, vlonjatët do të ndjehen edhe më krenar, edhe pse krenaria aty është kaq e madhe, është problem nga herë ti e di, por do të ndjehen edhe më krenar, shqiptar do të ndjehen edhe më krenar, të huaj do të ndjehen qysh mojnë e parë të mrekulluar me këtë vënd, të cilit Zoti ja ka dhënë të gjitha, dhe vetëm dora e robit nuk ka lënë të ngrej kokë, por sot është koha që së bashku ne ta bëjmë Shqipërinë që mos ta ulë më kurrë kokën, po përkundër të ta ngrej lartë më lartë. Shumë falënderit bashkë, Zoti qoftë me ty, Zoti qoftë me ne, dhe natyrisht Zoti me Shqipërinë është, kjo nuk diskutohet.